Përfaqësuesja e misionit USAID Albania, Catherine Johnson dhe ministri i bujqësisë Edmond Panariti morën pjesë në një takim biznes me biznes të organizuar në vazhdim e projektit rajonal të USAID për rritjen ekonomike, mbështetje për përmbushjen e certifikimeve dhe standardeve kryesore në bujqësi. Në fjalën e saj, përfaqësuesja e misionit USAID, Catherine Johnson, foli për problematikat e hasura në sigurinë ushqimore dhe tha se ky sektor është një pjesë jetësore e ekonomisë së Shqipërisë. These are the kinds of events that happen. Këto janë ngjarje që ndodhin kur siguria jonë ushqimore është në rrezik. Këto ngjarje ndodhin kudo. Kjo ndodhi në SBA me mishin, me ulështrydhet e të tjerë, por të gjitha frutat dhe perimet e freskëta janë të rrezikuara nga lëmë të dëmshme, dhe për këtë arsye është e rëndësishme që të ketë certifikime të veçanta për produktet, në mënyrë që puna e mirë që është bërë për të rritur e prodhuar të mos rrezikohet. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti theksoi rëndësinë e certifikimit të agrobizneseve dhe përmbushjes së standardeve, të cilat qeveria e Shqipërisë i konsideron thelbësore. Bëhet fjalë për një hap të rëndësishëm në sigurimin e parametrave të duhur të cilësisë dhe të sigurisë ushqimore për prodhimet shqiptare, për të rritur konkurrueshmërinë e tyre, për t'i bërë ato sa më të pranishme në tregjet botërore, por edhe në tregun e brendshëm ku ndërgjegjja e konsumatorit është në rritje. Fal këtij aktiviteti, 17 prodhues shqiptar të ushqimit dhe disa kompani maqedonase patën mundësinë të takoheshin drejt për drejt me përfaqësues dhe administrator të disa prej rrjeteve më të mëdha të supermarketeve në Shqipëri, me objektiv lehtësimin e rritjes së tregtisë mes tyre.